Ngjyra e prushit të zjarrit që digjet e tërheq drejt vetes. Nën pushtetin e përqëndrimit fillon e kthjellon kujtesën. Vitet zbresin dhe i bëjnë shoqëri njeriut që provoj ta shuaj zjarrin e zemrës me heshtjen e tij. I amori fuqinë e fjalës viteve dhe e hodhi në prush për ta mbajtur sa më gjatë të nxehtë në shpirtin e tij. Kjo ishte sprova e tij e madhe e lojës me zjarrin. Edhe pse zjarri e kishte në zemër bukurinë e ngjyrave, ai e dinte fare mirë se zjarri djeg, veçanërisht kur loja me të bëhet e rrezikshme. Krijimtaria e shimës ndahet në dy grupime të mëdha. Në të parin futen tema politike dhe tema sociale me veprat realizuara në flet letre, vizatime dhe piktura mbi letër në teknikën laps, bojkine, akuarel, sepje, guash, pastel, bojare e tjerë. Ndërsa në grupin e dytë, pyn punët me tem nga jeta e zakonshme e njeriut, realizuar mbi kanavac me bojra vaj. Shohim vizatimet, skicat dhe pikturat. Janë barrikadat e tij të radhitura në formacione qendrese dhe përpjekjesh, të shtrënguara fort nën frerët e tij. Janë realizuar nga viti 1968 e deri në vitin 1990. Ja, ulërimat që kapitin gojet e pa fjala. Për uljet servile të kokave dhe trupave njerëzor. Mungesa e dinjitetit dhe e shprejës e lirë. Të gjitha janë rrezat vrullshme, idesh dhe ngjyrash marramendëse që derdhen prej lumit të brendshëm të shpirtit të piktorit. Një korpus i jashtëzakonshëm figurativ, i transformuar, që lind vetëm frikë, urrejtje dhe mashtrim. E gjithë kjo vepër që përfshihet në pikturën politike, ka një larmi të habitshme tematike. Ja, Porta e Ferrit dhe pasaj zjarri, vdekja. I pagoj zgjohet Sfinksi dhe klith në protest. Britma e tij prej shpirtit është e padurueshme nga dhimbja. Sa larg nga vetja trupi, sa poshtë koka. Ngushëllimi ngec në përfytin e prerë e srëzohet dot për tokë. Për
Për t'i shpëtuar absurdit të kohës, autori ngre këtë monument dhe flet me veten. Vetëm kështu mund t'i shpëtoj vdekjes, duke sakrifikuar veten. Gjetjet artistike nga Ana e Shimës janë mahnitëse. Apokalips, thirrje, të lindur skllëvër, nën terror, koha e qenve, lutja e skllavit, rënja e personalitetit, të pranosh të keqen, metamorfoza, dashuri njerëzore, nëna dhe fëmia, e plot tituj të tjerë. E gjithë kjo krijimtari është një lojë rrezikshme në fije të perit. Një lojë si këta akrobat mbi telin e ekuilibrit. Po kjo, çteje? E pabesueshme. Titullohet Vdekja e artistit. Me sa duket, parandjenjat i kanë trokitur mbi kanavac dhe e kanë tronditur piktorin. Dollia me vdekjen, për shembull, që kam, ajo është një metaforë e gjitha. Ku unë isha, si me thënë, kontingent i vdekjes, në qofë se këto punë do të binin dorët atyre që s'duhet binin. Kur kam pa albumin e ti që më ka dhuru, ka arë në shpije, më ka dhuru albumin, thëmë drejten, jam mënit, por nuk po e përcaktoj. Alushime, po thëmë, vetëm se më kujton, gojen. Me atë më kujton të shpërthimit e fuqishmit gojës, ashtu i kishtë dhe kuj. Kur i shohim këto punime të bëra, na tërheq vëmendjen ekzekutimi dhe përdorimi ngjyrave të kombinuara pastoze dhe të trajtave të lëngshme. Të bie në sy bërja dhe zhbërja e formës, shmangja e perspektivës apo e thellësisë, dalja në pa e gjurmës së ngjyrës apo të panelit, shtrirja ngjyrës në sipërfaqe apo në ndërthurjen e njërës ngjyrë tek tjetra. Është një gjendje gati shokuese e njerëzit që ka humbur orientimin dhe pushtohet nga demoni i së keqes. Ka frikë, tmerr që shfaqet hapur në këto fytyra dhe trupa njerëzish, që edhe pse kanë lindur të pafajshëm, diktatura që kanë mbi krye i ka shpërfytyruar dhe goditur në ADN-n e vet. Shqetësimi i piktorit Shima, si njëri dhe artist, në veprën e tij është maramendës. Të gjitha janë bërë vetëm një herë, me pen, laps, penel dhe pastel, dhe shpesh me ngjyra në teknik mikse. Për të theksuar në krijimtarinë e Shimës janë autoportretet, të cilët i sheh si një eksperimentim të vetes në gjendje emocionale dhe rrethana të ndryshme. Këtu ai është në rrëfim me shpirtin binjak, që e sheh si në pasqyrë. Për të autoportreti është një lloj radiografie e jetës së artistit. Ja, ky autoportret quhet Muza,
është i vitit 1970. Në të vërehen ndikime nga Matisi, Picasso dhe kubistët. Le të shohim disa autoportrete të tjerë të tij. Ngjyra dergjet pa fjalë mbi lëkurë. Thahet shpirti për një pikë lirie. Vetëm sytë depërtojnë thellë drejt së panjohurës ku qëndron shpresa. Sy vetmitar që presin dhe falin dritën e tyre që të kenë dritë sy të tjerë. Sa e nxehtë ëndra dhe sa i ftohtë mëngjezi. Për të hyrë në botën e fshehtë të njeriut, Shima portën sërish e gjen tek sy që fshehin në humnerat e errta të ngjyrave emrin e tyre. Si pusë e varri, presin të mbushem me turbullir. Kërkojnë dhe se gjejnë dot. Ku e lanë pengë jetën? Vallë, të ketë humbur shpresa. Një lishar se besimi ngulur në horror, kolovitet në frymëmarrjen e Shimës. Gaz e vrerë bashkë, si shirat e fatit në terë. Peneli i Shimës ka fuqin të të zgjoj si një krisëm arme, a i të qjerë në përlëkur e të ndez në mornica. Ska më gjumë, gjumi u prish. Liria çmimin e ka të lartë, ashtu si edhe sakrificën. Ngjyrat ndjekin njëra tjetërën si pas gjendjeve emocionale që kalon artisti në kohë të ndryshme. Janë më shumë se 30 autoportrete të bëra nga Shima në për vite. Me sy të qepur e gojën të kyçur, me pranga në duar, zemra i digjet për liri. Po plas moj zemër, se u dashka heshtur, i vinte në përmendje natën Hamleti i pafat. Është autoportret i vitit 1980. Piktori tashmë i shkëputur nga bashkohësia shqiptare, nga konformizmi, ka gjetur strehën në botën e tij individuale dhe punon duke sjell pafund krijimtarinë e tij kundërshtuese. Janë figura nudo që i përkasin temës politike, të cilat mbarse në trupin njerëzor me element erotik. E vërteta lakuriq është një ndër nën temat e rëndësishme të krijimtarisë së Shimës, i cili i kundërvihet fuqishëm gënjeshtrës në realitetin shqiptar. Këtu është bota e syrit të tij, që vazhdon të ndjek linjën duke zotruar ajrin dhe dritën, i përplas figurat në kanavac bashkë me ankthin dhe çmendurinë e vet. Ishe ato drejt për drejt në sy, plot guxim, pa bërë kompromis, siç janë në të vërtetë. Ja pse ndjen dhimbje në bukurinë e dashurisë së këtyre krijesave. Ai kërkon të futet për te lëkurës së njerëzit, prandaj e zhvesh atë për ta njohur më mirë. Të vërtetën, ai e ka kthyer në detyrë, në mision dhe nuk ndalet deri në zbulimin e saj përfundimtar. Çdo piktur, çdo artist ka një mision të caktuar, të cilën ajo e shpreh nëpërmjet veprës së tij. Dhe
Të thuash që nuk ka artist që ka një arsye pse pikturon në atë formë, unë nuk kam se si ta them, sepse gjithë secili ka një mendim, një ide se si shprehet dhe pse shprehet në atë formë dhe çfarë do të thotë në atë formë. Në krijimtarinë me temë politike të Shimës, një vend të veçantë zën edhe punimet që titullohen Diktatori. Kur Shima është qartësuar plotësisht në ndërgjegje për gjithë çfarë ndodh në jetën shqiptare, nuk ka më asnjë lloj dyshimi se e keqja e Shqipërisë dhe e shqiptarëve është diktatura komuniste dhe vetë diktatori Hoxha. Prandaj, ai e neverit atë dhe dufin e zemrës e zbraz në punimet e tij plot urrejtje. Figurën e diktatorit asnjëherë nuk e jep të drejtë për drejtë, të qartë e me cilësi njerëzore. Përkundërzi, e paraqet si njeri monster, përbindësh, kafsh, meduz, buf, perëndi antike e tjerë. Ja, të shohim këtë tablo. Quhet Viktimat e monstrës. Është e vitit 1973. Figura qendrore është monstra, element të së cilës autori i ka marrë nga mitologjia. Qendron e gatshme për të rrëmbyer viktimën e radhës. Koka e monstrës është edhe dem edhe ujk. Pjesa e sipërme, dinozaur. Me këtë domethënie artistike, piktori aludimin e ka për kastën shtetërore politike. Vepra shpreh sintezën e një veprimi agresiv dhe kriminal. Ai e sheh diktaturën dhe diktatorin si një kafsh të rrezikshme. Koncepti i tij për diktaturën dhe diktatorin i kalon tashmë caqet të vendit të tij. Me rastin e 14 shkurtit, ditës së të dashuruarve, Dega e Vatrës për Toronton organizon të dielën më 12 shkurt në Pearl Banquet Hall, një mbrëmje argëtuese ku është ftuar këngëtarja nga Shqipëria Violeta Deda e shoqëruar në tastier nga muzikanti Ilir Puka. Në çmimin për $65 përfshihet edhe darka. Telefononi që tani për bileta. Më 18 shkurt vjen për herë të parë në Toronto këngëtarja e mirënjohur Amarda Arkagjiu, posaçërisht për shqiptarët në Kanada me rastin e festës së pavarësisë së Kosovës. Në çmim është përfshirë darka. Amarda Arkagjiu do të shoqërohet nga Murati, Ditari, Erlindi, Myedini dhe Altini. Telefononi që tani për bileta. Shoqata shqiptaro-kanadeze Iliria në London, Ontario, njofton se organizon një mbrëmje festive me dark me rastin e 9 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës, ditën e shtunë më 18 shkurt, nga ora 4 pasdite deri në mesnatë. Programi muzikor do të jetë i larmishëm me pjesëmarrjen e tre artistëve të mirënjohur, Tringa Rexhepi, përparim me Faja dhe Hamdi Raçi. Telefononi për bileta, do të ketë edhe çmime dhurat nga bizneset shqiptaro-kanadeze. Sunaj Saraci, Vera Oruçaj dhe Albert Ibrahimi do t'jenë në Hamilton, Ontario, të dielën më 19 shkurt ora 6 e mbrëmjes në darkën ceremoniale dhe argëtuese që organizon shoqata shqiptare e Hamiltonit. Siguroni biletat duke telefonuar te një nga numrat e shfaqur në ekran. Bileta për të rritur kushton $65 dhe në të është përfshirë edhe darka.